Frika e përhapjes e varianteve të reja të koronavirusit të gjetur në Angli dhe Afrikën e Jugut, po nxit përsërimbyllje dhe masa të reja për të frenuar përhapjen e COVID-19. Por varianti i koronavirusit në Mbretërinë e Bashkuar nuk është i njëjtë me atë në Afrikën e Jugut, megjithëse ndaj një mutacion të përbashkët. Mutacioni është modifikimi i proteinës që mbulon shtresën e jashtme të virusit. Ky ndryshim besohet të jetë arsyeja që ai është bërë më ngjitës. Shumica vaksinave kundër koronavirusit përgatisin sistemin imunitar të njeriut që të diktojnë proteinën në fjalë dhe të luftojnë atë. Pfizer, së bashku me hulumtues mjekësor nga Universiteti i Texasit në Galveston, zhvilluan prova laboratorike për të parë nëse mutacioni ndikon tek efektet e vaksinës. Në një studim ata përdorën mostra gjaku nga 20 njerëz që morën vaksinën. Antitrupat nga të vaksinuarit e luftuan me sukses virusin gjatë testeve laboratorike. Lawrence Young, profesori i onkologjisë molekulare në shkollën mjekësore të Universitetit Warwick, beson se rezultatet paraprake janë premtuese, ndërsa thekson se janë paraprake dhe nuk janë shqyrtuar nga të tjerat. They've engineered a virus in the lab. Ata kanë krijuar në laborator një variant të koronavirusit që përmban një mutacion të vetëm në proteinin që rrethon virusin e që emiton një nga mutacionet e variantit anglez. Pra në thelb, nuk mbar të gjitha ndryshimet e ndodhura në variantin britanik të virusit dhe sigurisht që nuk mbar të gjitha ndryshimet e variantit afrikano-jugor të virusit. Carry all the changes that have occurred in the South African variant. Ndërsa përhapen nga një njeri te tjetri, virusit vazhdimisht pësojnë ndryshime të vogla. Shkencëtarët kanë përdorur këto modifikime të vogla për të gjurmuar përhapjen e koronavirusit në botë, që kur u zbulua për herë të parë në Kinë rreth një vit më parë. Shkencëtarët britanik kanë thënë se varianti gjetur në Angli ende duket se ishte i ndjeshëm ndaj vaksinave. Shkencëtarët thonë se është e mundur që një virus të shndrohet deri në atë pikë që vaksina nuk ka efekt, por ata thonë se kjo do të ishte në raste shumë ekstreme dhe të pazakonta. Megjithatë, mutacionet e koronavirusit në Afrikën e Jugut janë më shqetësuese. Mutacioni i shtesë i quajtur E484K është shqetësues, thot profesori Lawrence Young. The South African variant is a bit more worrying. Varianti afrikan është më shqetësues sepse ka më shumë ndryshime në gjenin që kodifikon proteinën që mundson përhapjen e virusit, tek e cila është fokusuar ndërtimi i vaksinës për të aktivizuar sistemin imunitar për luftimin e virusit. Shqetësimi është se disa ndryshime të tjera do të ulin efikasitetin e vaksinës ndaj variantit jugafrikan. Studimi nga firma farmaceutike Pfizer gjeti se vaksina duket se funksionon kundër 15 mutacioneve të mundshme të virusit, por varianti jugafrikan nuk ishte në mesin atyre që u testuan.